Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar pas rihedhjes së shortit dhe ndryshimin e gjyqtarëve që do të shqyrtojnë çështjen e ish ministrit të brendshëm Saimir Tahirit. Sipas Berishës, pas kësaj lëvizje fshihet një lojë që sipas tij ka synim të shpëtojë Saimir Tahirin nga dënimi. Gjyqtarët e rinj që u caktuan për të gjykuar çështjen e Tahirit, sipas Berishës, janë të besuarit e partisë. Rroft gjykata e lartë e partisë. Miq, me urdhër të partisë, kreu të Meduzës ndryshoi në gjykatën e lartë trupa e gjykuese Saimir Drogës. Kështu duket, pas kërcënimeve të sajës ndaj kreut të Meduzës Edvin Zibrakës, urdhërua ndryshimi i trupës gjykuese dhe vet relatorit të dosjes, gjykatës si Sander Simoni, dhe me detyrë partije në trupën gjykuese, u ngarkua Sadushi i partisë. Miq, juftoj të prohorisni rroft gjykata e lartë e partisë. Përshëndetje doktor Berisha. Një kulisë e madhe po zhvillohet për të shpëtuar nga dënimi penal baronin e drogës, Escobarin e Europës, Saimir Tahirin. Në mënyrë teje të dyshimtë është zvendësuar gjykatës si relatori çështjes në gjykatën e lartë, një person me shumë integritet si Sander Simoni, me ish-ministrin socialist të drejtësisë, Ilir Panda, si dhe me të birin e ish-zëvendës-ministrit komunist të mbrojtjes, Sokol Malish Sadushi. Shpëtimi nga dënimi narkotrafikantit që ishte njëkohësisht ministër i brendshëm Saimir Tahirit do të ishte fundi gjyqësorit shqiptar dhe varri i reformës në drejtësi, thekson Sali Berisha në postimin e tij.